Ndalimin e hyjes në këtë vend dhe duke ngacmuar individët në kufi, qeveria në Serbi tregon se është më nervoze se kur, kështu tha analisti politik serb Boško Jaškić në një intervistë për Klic, kur gazetarët e ftuan të komentonte mbi problemat, gjithnjë më të zakonshme të figurave të njohura rajonale, nga Bosnia dhe Hercegovina dhe Kroacia kur hyn në Serbi. Është një proces i dyanshëm. Nga njëra anë, disa njerëz vendalohet hyrja ose kishin drejtohen kur hyn në Serbi, dhe nga ana tjetër keni shembun në të cilët ata që janë kundërshtar të regjimit të Putinit apo të Lukashenkos, deportohen në Rusi ose Bielorusi. Autoritetet serbe po luajnë seriozisht me ligjin ndërkombëtar, tha ai. Sipas time e keqe është në listat për kundërvajtje verbale, nuk ka kriminal apo terrorist në bazë të dhënave të marra nga Interpoli, por ka poet, shkrimtar të ndryshëm dhe në rastin e fundit të këngëtarës kroate Saverina. Ai beson se ky është një manifestim i forcës jo vetëm që do të rezistojë autoriteteve, por mund të ketë efekt të qëndrueshëm në krijimin e një imazhi të keq të Serbisë në botë. Njerëzit këtu kanë luftuar për një kohë të gjatë për të hequr qafë imazhin që mori Serbia në kohën e Slobodan Miloševićit.